عشان دي 23 متر ده مش سردت يعني من سازون من ترشيبه بس اذا كنش تبقى باش دومي برغادي تيا تندرشمه تترشيبه ده رسيت على تتورا ده مزا كنش preferoi che ti gesta turshit ti pregadis pa konzervonse do ki upon boy to recit ave mot vitra ashto si chan pregaditur ga gjyshet dhe stërgjyshet tona pa un përko vazhdo me pregaditjen e kësaj turshie për këtë turshi kemi nevoj për dy lloje të spicave spica të kuq dhe spica dvirt. Në total, unë po përdor 1 kg spica të kuq dhe 1 kg spica të verd, por matja nuk bëhet me spica, por matja bëhet me lëngun e turshis. Pra ju mund të përgatitni edhe më tepër nëse keni dëshirë, por gjithmonë atë që do të dyfishoni është masa e lëngut të turshis. Fillimisht, vazhdojmë që spicave që largojmë pjesën lartë, gjithashtu duhet që të largojmë edhe pjesën e përthamave. Në të njëjtën mënyrë veprojmë edhe me spicat e kuq. Fillimisht e largojmë pjesën lart, pastaj largojmë edhe përthamat. Vazhdojmë një herë i pastrojmë të gjitha spicat. Pasi që t'i pastrojmë spicat nga përthamat, vazhdojmë tani me thikë që t'i ndajmë spicat e verdh në gjysë. Spicat e kuq, pasi janë pak më të mëdhej, i ndajmë kështu në katër. Tani vazhdojmë që spicat të rendisim në kavanoza. Ju lutem, bëni kujdes. Kavanozat që i përdorni kur pregatit një turshi, duhet që t'i sterilizoni. Me ujtë nxehtë të vol, pastaj t'i pastroni mirë, t'i thoni dhe të vazhdojni që aty t'i pregatit një turshit. Vazhdojmë tani që t'i rendisim specat në kavanoza duke renditur kështu, rëbishtën e specit duke e lënë kështu me kokën lartë. Do t'i rendisim një të verdh, një të kuqe, një të verdh, një të kuqe, për t'i bërë që duken më bukur në kavanoza. Shtojmë derisa më nuk ka vend në kavanoza. Vazhdojmë tani në mënyrën e njëjtë, i rendisim specat në kavanoza, derisa të përfundojmë me të gjitha specat. Pasi përfundojmë me renditjen e gjitha specave në kavanoza, tani e pregatisim lëngun e turshisë. Tani marrim njën më të madhe dhe më të thellë dhe vazhdojmë që të shtojmë 1.5 litër me ujë. Kjo është gjysmë litërshe, në total do të shtojmë 3 nga këto. Dhe e treta. Në 1.5 litër ujë, vazhdojmë që të shtojmë 250 ml me uthull. Unë zakonisht në turshi preferoj që të përdor uthull të bardh me 9%. Vazhdojmë që të shtojmë krypën. Kryp në total për këto masa do të shtojmë 3 lukë gjelle. Ndërsa në turshi duhet që të shtojmë gjithmonë edhe sheqerë. Sheqer shtojmë atë sa kemi shtuar edhe kryp, sheqeri ndihmon në neutralizimin e thartësis të turshis dhe ndihmon në ruajtjen e spicave që të mos prishan. Në total unë po shtoj 3 lukë gjelle me sheqer. Vazhdojmë tani përzijmë mirë, derisa krypa dhe sheqeri të treten dhe të shkrihen të uji. Vazhdojmë tani lëngun që përgatitëm, ta shtojmë në kavanoza dhe t'i mbushim kavanozat deri lartë. Me lëngë, aqë sa zënë kavanoza, aqë do të qëtojmë. Tani morim pak piper të zinë kokra dhe disa kokra shtojmë në se cilën kavanozë. Gjithashtu shtojmë edhe nga një gjithë dafina në se cilën kavanozë. Ne vazhdojmë që t'i mbyllim mirë kavanozat.
Tani marim një tenxhere dhe poshtë tenxheres shtojmë në një peqet, në një që nuk e përdorim për enë dhe vazhdojmë tani këtu t'i rendisim gjitha kavanozat që i pregatitëm me tërshi. Vazhdojmë që në tenxhere të shtojmë ujë, ujë do të shtojmë derisa të mbulohen kavanozat dy gishta me ujë. Tani vazhdojmë në zjerje. Në zjarë mesatar e vendosim tenxheren dhe prisim derisa uji të fillon të vlon. Nga momenti që uji fillon të vlon në tenxhere, do t'i zijem fiks për 10 minuta. Nga kjo moment që uji fillon të zijet në tenxhere, do të vazhdojmë që t'i zijem turshit fiks për 10 minuta. Dhe të dashurmit, turshit pasi që janë zier 10 minuta, janë gati, i kam larguar nga uji, dhe kështu turshit e pregatitura ju qëndrojnë pa konzervanse, duke mos e dëmtuar fare për një vit nëse i ruani në vend të erët dhe në vend të ftoft. Turshin e njëjt mund që ta konsumoni pas 48 orve. Shpresoj që do ta provoni edhe këtë recit dhe do ngjelleni të kënaqur edhe nga shija e kësaj turshie. Deri në video recitën e radhës, mbeteni të përshëndetur nga më.